Ne do të përpiqemi të paraprim seancës posaçme që Komisioni Parlamentar i Politikës Jashtme ka thirrur nesër, sepse kemi thirrur në studio zotin Ferit Hoxha, drejtori i përgjithshëm i politikave dhe strategjisë Ministrinë e Punëve të Jashtme. Zoti Hoxha, përshëndetje, mirëseherë. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Do doja të kujtoja teleshikuesve shqiptar, ju keni qenë shumë, domethënë jeni një diplomat karriere, keni punuar me të gjitha qeveritë, paktën unë mbaj mend me qeverinë Nano, me qeverinë Berisha, me qeverinë Ramës, sepse keni qenë ambasador në misionin e Shqipërisë pranë Bashkimit Evropian. Shumë kohë më parë, ambasadori i Shqipërisë në Francë, ambasadori i Shqipërisë në misionin ton diplomatik pranë Kombeve të Bashkuara. Kombeve të Bashkuara, Shtetet Bashkuara. Kombeve të Bashkuara. Kombeve të Bashkuara, por mbulonit edhe Kubën në Mosgaboj. Po. Ndërkohë që në kryqëzimin në Francë mbulonit edhe Portugalinë, ndër të tjera. Dhe tani jeni drejtor i përgjithshëm pra për politikat dhe strategji Ministrinë e Punëve të Jashtme. Ne sapo ndoqemi një material që qeveria serbe u ka ndaluar zyrtarëve dhe ministrave madje të flasin për këtë çështjet me Kosovën, me Bosnjën, me Kroacinë. Juve nuk e keni këtë ndalim, përderisa erdhët jo. Përderisa pranuat ftesën. Për para do të thënë, nuk kemi pala që e kemi krijuar. Dekur. Dhe kam përshtypjen që ka nevojë që të sqarohen gjërat, të sqarohet pse këto ngjarje, deklarata, veprime, qëndrime të qeverisë serbe, të shtetit serb ndodhin në këtë moment dhe kam përshtypjen që është e nevojshme që publiku të qetësohet. Po pse po ndodhi? Sepse të nisësh një tren i cili është Kosovë, Serbi, domethënë afërmend çdo mendje është ndosh, qoftë edhe ajo serbe kupton që diçka kjo do të trazoj. Kush e nisi trenin? Sepse ishte kryeministri serb Vučić që ktheu mbrapsht dhe sot po shohim që ka dhe akuzat ndërsjellta në Serbi. Ç'ndodhi? Në një nga komunikimet ndër disa komunikime që ka bërë ministri i jashtëm, ka theksuar që viti 2017 ka filluar jo fort mbar në rajon, duke pasur parasysh qendrimet që janë mbajtur nga qeveria serbe, nga shteti serb përkashi Kosovës. Kujtoj këtu çështjen e Radinaj, për pak javësh, po kështu çështja e trenit dhe pajtohem me ju që nuk është krejtë lehtë për të gjetur logjikën se si një tren papritur e pakujtuar, i mbushur me parurë të cilat janë absolutisht denigruese, provokuese dhe papranueshme për këdo në çdo rast, në këtë rast për Kosovën, nisi për shkuar në Kosovë. Domethënë ju nuk keni një përgjigje sot Ministrinë e Punëve të Jashtme të Shqipërisë se kush e nisi trenin. Ne jemi duke bërë analizat tona për të kuptuar logjikën dhe arsyet pas këtij veprimi. Është absolutisht e pa diskutueshme që treni është nisur nga autoritetet serbe, se cili nga ata, domethënë, ka pak rëndësi, por është nisur nga qeveria serbe, pa diskutim. Nga qeveria pra. Apo nga struktura? Nga shteti, strukturat, nga ata që janë përgjegjës, domethënë, askush në Shqipëri sot nuk mund të thojë me saktësi se kush ka qenë ai që ka dhënë urdhën, por kam përshtypjen që veprimet të tilla kur bëhet fjalë për Serbinë, duke pasur parasysh kompleksitetin e marrëdhënieve që janë mes dy vendeve, është disi e qartë që gjëra të tilla të kësaj natyre, për më tepër të parashikueshme që do të ngjallin për më së paku polemika, apo kanë shkuar më tej se polemikat, siç e kemi vënë re, bëhen me dijenë qeverisë. Zoti Hoxha, ju thatë që ju po bëni analizat tuaja. Kam përshtypjen se kjo nuk është ndjesë që po jap një mendim, por nuk është element analize, po është fakt, e shoh nga këndvështrimi im si gazetar. Pra, o e dim ose dim. Në rastin konkret, ju keni pasur, kur them ju, kam parasysh jo personin dhe fjalë, po ministrin, diplomacin shqiptare, cilën ju keni arru të profesioni sot, pra, diplomacia shqiptare, por qoftë edhe kryeministri, nuk kanë pyetur, nuk e di ju, ndoshtë ambasadorin serb këtu, kryeministri vetë homologun e vetë, në telefon, e, Vučić, Aleksandr, qërë pëndodhë, u të zgojnë non, Ky dialog është konstant. Kur them që po bëjmë analizat tonë, do të thotë që ne kemi ambasadën tonë në terren, që është në Prishtinë, ambasadën në Beograd, kemi komunikimet me partnerët, kemi leximet nga partnerët e tjerë, sepse të gjithë janë të interesuar dhe të gjithë kanë pak a shumë të njëjtën pyetje. Pse, si, kush, për çfarë? Pra domethënë janë njësër pyetësh të cilat kërkojnë përgjigje. Dhe duke krahasuar analizat tona, duke krahasuar informacionet që marrim, duke krahasuar leximin që kanë partnerë të ndryshëm, qeveri të ndryshme për të kuptuar se pse ndodh një gjë e tillë, për të përgjigjur pyetjes do të na duhet të jemi sa më të qetë dhe të shohim se cilat janë dinamikat, siç e thatë edhe ju në emision pak më parë, dinamikat në Serbi në një kohë kur dihet që po përgatiten për zgjedhje. Po e riformuloj pyetjen, a ka lidhje me zgjedhjet presidenciale serbe? Shikoj, është një nga pistat mbi të cilat ne mbështesim analizat për të parë dhe për të justifikuar, për të kërkuar origjinën dhe për arsyen e veprimeve të tilla. Nuk do ta përjashtoja që është lidhur natyrisht me situatën e brendshme në Serbi, me faktin që dinamikat kanë filluar të lëvizin përsa i përket zgjedhjeve presidenciale në Serbi.
Ju thatë që keni qenë kontakte, jo vetëm në përmjet ambasadës sonë, me palën serbe, me partner, por pyetja ime është, a keni qenë besoj edhe në kontakt me homologu tuaj në Kosovë? Pa diskutim. Pa diskutim, jemi, absolutisht. Jemi në kontakt të përhershëm, në nivellet të ndryshme, që nga nivelli i drejtorit, nivelli im, tani, qikolar, do bëj, apo nivellet e autoritetet me të lartë. Unë do t'ju bëj pyetje për cilat ne paraprakish nuk kemi rënë dakord, sepse ju ishit i hapur të bëja çdo pyetje, por e kuptoj që diplomacia ka disa rezerva dhe ju pastaj përgjigjuni se. Bëni pyetje, unë kam drejtë përgjigje. Pa, se përgjigjuni se. Nga kontaktet që keni pasur me palën kosovare, është e vërtetë me që ka pasur një raportim të tillë që është thënë pra që ka pasur një si guri fundit le të themi për të ndaluar trenin një tentativë për të hedhur në erë kur udhën? Absolutisht, nuk e di se nga mund të vinë domethënë kjo ka dalë nga burime serbe. Hamendësime të tilla serbët kanë bërë hamendësime nga më të ndryshme të para pakjavësh. Dhe un po jap zë një figurë zyrtare që ta para pakjavësh vet ministri i jashtëm i Serbisë doli publikisht në shtyp për thënë që ka sipas tyre kishte informacione se shqiptarët po përgatiteshin për të zaptuar një ambasadë diku për të detyruar Serbinë që të tërhiqte fletarresin për Haradinën. Domethënë fantazmagoria të tilla, mendime totalisht të papërgjeshme të kësaj natyre, janë totalisht jashtë realitetit dhe kam vështirësinë që edhe ideja e hedhjes në erë të Ekurudhës apo të pjesëve të saj duhet të jetë në këtë sport. Domethënë nuk ka qenë pjesë unë nuk mund të flas për autoritetet kosovare, por në komunikimet tona me ta, ky element nuk ka qenë asnjëri i pranishëm. Ky element nuk ka qenë asnjëri i pranishëm. Një pyetje për ta lidhur pak sepse edhe po lidhet me zotin Haradina, ju vetë e përmendët. Zoti Haradina tani kujtohem që ka qenë për shembull në Francë edhe në muajin qershor. Nuk i di lëvizjet e zotit Haradina private ose jo, por në Francë di që ka qenë sepse ka pasur një foto të tillë të parë ndeshje. Pra, pse tani? Kam vështirësinë që edhe Interpoli ose vendet kanë dinamikat e tyre, kanë burokracinë e tyre, kanë mënyrat e punës që mund të jenë specifike, fakti që është rikujtuar në këtë moment ose është kërkuar që të aktivizohet fletarresi në këtë moment, duhet justifikoj dhe faktin që ndalimi nuk ka ndodhur ose autoritetet franceze nuk kanë reaguar më parë, por kanë reaguar në këtë moment, duhet të jetë lidhur me mënyrën e të vepruarit të autoriteteve serbe përmes Interpolit. Kam vështirësinë që është thjesht ky është supozimi im, është thjesht një praktik pune e aktivizuar në momentin e caktuar. Kam parasysh një intervistë të ambasadorit të Francës në Prishtinë, dhënë për kolegët tanë të Klan Kosovës, cili thoshte nëse zoti Haradina do të na kishte thënë që do të lëvizte drejt Francës, nuk do të kishte pasur probleme. Si duhet kuptuar kjo? Kjo është pyetje hipotetike dhe marr përgjigje hipotetike. Nëse zoti Haradina do kishte komunikuar, ndoshta, por në mes, domethënë, si duhet ta kuptoj nga pamja? Përmes kësaj logjike do ishte këshilluar që të mos lëvizte këto kohë në Francë apo në BE, derisa ose të sqaroheshin gjërat ose të trajtoheshin në një formë tjetër. Po prap një pyetje hipotetike mund të marrë përgjigje vetëm hipotetike. Dakor, ju keni qenë ambasadori i Shqipërisë në Francë. E njihni Francën shumë mirë, edhe për shkak të lidhjeve të tuaja të tjera ekstra profesionale me Francën, po ashtu edhe nga pozita. Tani Franca si një vend antar i Bashkimit Evropian, që ka njohur pavarësinë e Kosovës, që besoi një dhe respekton dhe vendimet e gjykatës ndërkombëtare për ish Jugosllavinë, ku zoti Haradina është pallur i pafajshëm. Si funksionon mekanizmi apo drejtësia, domethënë kur them organet lisbatuese franceze veprojnë pavarësisht le të themi precedentit gjyqësor në Hag dhe kanë një urdhër dhe duhet ta zbatojnë, kanë një, domethënë në sistem figuron në sistem Endri Xhafo dhe atje pastaj kam përshtypjen që Franca funksionon si shtet ligjor, ka një urdhër arresti, është antar i Interpolit, ka një detyrim që e ka marrë vetë për të zbatuar atë marrëveshje që është shpalë, ka marrë një urdhër për ta zbatuar dhe e kanë zbatuar. Natyrisht që ky është aspekti juridik. Aspekti politik është disi ka qenë disi më i vakët dhe më pak i dukshëm. Jo, dhe aspektin juridik dua ta kuptoj nëse ju mund të më shpjegoni. Pra në aspektin juridik, një gjykatë franceze kur gjykon i merr parasysh precedentin, pra një vendim për të, sepse kemi një kërkesë të Interpolit për akuza për krime për cilat formalisht mekanizmi është i tillë që një vend i cili është pal në një marrëveshje dhe në bazë të kësaj marrëveshje ka një kërkesë, natyrisht që ajo kërkesë do të ekzekutohet. Do të ekzekutohet. Në këtë
Domethënë, kjo është mënyra se si është vepruar. Zoti Aradinaj ka qenë i ndaluar më përpara edhe në event tjetër të Bashkimit Evropian, është liruar mbas disa ditësh mbas sqarimit të situatës, pozicionit dhe funksioneve që ka pasur, faktit që ishte i paisur me kredencialet e duhura. Kam përshtypjen që edhe në Francë ky mekanizëm i sqarimit ka funksionuar për sa kohë që gjykata e apelit e liroj me kusht, deri në marrjen e detajeve për të cilat është kërkuar ndalimi me arrestin via të bazë dhe me meritën e detajeve që do t'u jepen, do të gjykohet. Kam përshtypjen që gjykata në vetvete dhe autoritetet policore nuk kanë pasur as informacionin e duhur, as mundësinë për të gjykuar mbi substancën e çështjes dhe mbi faktin që Haradinaj është tashmë person i cili është përballur me drejtësinë jo një herë, por dy herë për të njëjtat akuzat të bëra në të njëjtën kohë pra në vitin 2004 dhe për të cilat është liruar nga çdo akuzë. Cila është zgjidhja, sepse është kritikuar shumë qeveria shqiptare, por edhe vetë kryeministri Rama që nuk kanë bërë sa duhet apo janë mjaftuar vetëm me deklarata në rrjetet sociale në lidhje me rastin e zotit Aradinaj. Unë po i pyes juve, diplomacia shqiptare çfarë mund të bëjë në rastin konkret? Diplomacia e Kosovës gjithashtu çfarë mund të bëjë? Domethënë nga pikpamja diplomatike, politike, si mund zgjidhet një situatë e tillë? Sigurisht unë nuk të pajtohesha kollaj me mendimin që qeveria shqiptare, diplomacia shqiptare, Ministria e Punëve të Jashtme shqiptare, ministri apo kryeministri nuk kanë bërë atë që është në dorën e tyre për të bërë. Që nga momenti i parë, që nga sekonda kur është marrë vesh që ka ndodhur një ngjarje e tillë, e para është komunikuar publikisht, e dyta është komunikuar përmes kanaleve me të cilat komunikojmë dhe punojmë përditë, përmes ambasadave, ambasadës tuaj, ambasadës atje, përmes kontakteve direkte në nivele të ndryshme, kanë qenë dy ministra shqiptarë që kanë shkruar, dy homologëve të tyre sipas fushave të përgjegjësisë. Kryeministri ka qenë publikisht shprehur disa herë. Natyrisht që ne kemi respektuar mekanizmin që kanë përcaktuar autoritetet franceze, ju kemi bërë të qartë që ne nuk jemi dakord, që ne mendojmë që çështja nuk është e mbështetur juridikisht siç është justifikuar nga Serbia, por ka përpavi politike siç po e shikojmë realisht sepse do të jetë shumë i vështirë të mos bëhet një lidhje mes rastit Haradinaj, trenit apo kujtun se çfarë mund ndodhi nesër, domethënë se çfarë iderash mund të vinë në mendje njërit apo tjetrit në Serbi për të dëmtuar apo për të provokuar Kosovën, por ajo që ka bërë qeveria shqiptare në rastin e Haradinaj është maksimumi që mund të bënte. Për të siguruar. Dakord, duke e vendosur këtë ngjarje, ngjarjen e trenit në kontekstin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. A jemi vërtet në prag të një, sikurse është thënë, është analizuar edhe nga media ndërkombëtare, kanë qenë dije që kanë folur gjerësisht për këtë, në prag të një konflikti që mund të shkonte deri në konflikt armatosur? Po të lexojmë Serbinë, jemi prag të luftës. Po të lexojmë Shqipërinë, jemi në një situatë që është tensionuar artificialisht, në mënyrë provokuese, të papranueshme, totalisht të pajustifikuar, në një mënyrë që shkon totalisht në kahje të kundërt me deklarimet e Serbisë për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën dhe të procesit që është iniciuar para disa vitesh me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Unë kam përshtypjen që situata në Kosovë është të jetë më e përmirësuar. Institucionet kosovare janë të afta, ta mbrojnë vendin, të mbrojnë, të sigurojnë zbatimshmërinë e ligjit siç e kanë bërë, siç kanë vepruar dhe ne mbështesim totalisht vetëm veprimin e Kosovës për ta ndaluar në kufi një tren i cili ishte i palajmëruar, i padakordsuar për më tepër me parullat, domethënë që janë totalisht të papranueshme për këtë dot, domethënë në këtë rast për Kosovën. Por unë kam përshtypjen që gjakrat do të qetësohen, siç kemi bërë thirrje, tonet do të ulen, siç kemi bërë thirrje, arsyeja do të prevalojë, siç kemi bërë thirrje dhe siç shpresojmë, dhe ajo që ka bërë sot kryeministri serb, që u ka kërkuar ministrat e tij të mos komunikojnë, për mua dhe në këndvështrimin ton, është një reflektim i vogël, por gjithsesi një reflektim për të mos i hedhur benzinë zjarrit pa pasur nevojë. E qartë, pra, domethënë kanalet që ju përmendët disa herë të komunikimit, jo vetëm mes Shqipërisë, Serbisë apo Shqipërisë, Kosovës, por dhe partnerëve, kanë funksionuar, beson... Të gjitha kanalet janë në funksion të plot për të qetësimit të situatës, për të ulur gjakrat dhe për t'i bërë thirrje arsye, sepse ajo që kemi dëgjuar, që kemi parë dhe që është vërtetuar përmes komunikimeve që ka bërë presidenti serb, janë absolutisht të papranueshme, janë të një kohe që është na duket sikur po flasim për para 100 vjetësh, domethënë, një person pavarësisht nga pozicioni që ka, por që bën thirrje për çuar ushtrin, që flet për vrasjen e serbëve kur vetëm në mendin e tij mund të ekzistojë një gjë e tillë, që premton të dërgoj ushtrin në një vend i cili përveç se ka institucione të veta, ka edhe një forcë ushtarake ndërkombëtare KFOR-in atje, kam përshtypjen që është një dalldi të cilën është shumë e vështirë ta justifikosh për një mendje çëndosh. Këtë
Nuk e thoni si Ferit Hoxha, këtë e thoni si diplomaci shqiptare. Pra, do më thënë, diplomacia shqiptare nuk rezervohet të kritikoj pra, hapur qëndrimin e presidentit sërb. Diplomacia shqiptare është totalisht në çpajtim të plot me mënyrën se si ka vepruar dhe me ato që ka deklaruar presidentit sërb me Kosovën. A kanë zirë kjo situatë nevojën për të pasur një ushtri kosovare? Ajo është prerogative autoriteteve kosovare. Kosova si çdo shtet tjetër ka të drejtën të ketë ose mos ketë ushtri në bazë të vendimeve që merr, në bazë të institucioneve. Ajo që Kosova është kërkuar është për ta kthyer forcën e sigurisë në ushtri, është një proces i brendshëm i shtetit kosovar, por ajo për cilën ne po përpiqemi bashkarisht edhe me Kosovën dhe me partnerët e tjerë është që të sigurojmë gjithashtu një marrëdhënie sa më të ngushtë bashkëpunuese të Kosovës me aliancën, ku Shqipëria është vendantar, dhe si vendantar kemi luajtur rolin ton, edhe në samitin e Varshavës, edhe në ministerialet që kanë vijuar, dhe do të vijojmë, dhe nuk do të rreshtim derisa të krijojmë një marrëdhënie sa më të ngushtë të Kosovës me aliancën, natyrisht në kohën e duhur, momentin e duhur, kur të piqen të gjitha kushtet edhe antarësimin e Kosovës në aliancë. Dakord. Si do komentoni deklaratën e ministrit jashtëm Lavrov që forcat armatosura të Kosovës nuk duhet të jenë të pranishme në zonën me popullsi majoritare serbe në Kosovë? Deklarata e një antarit të Këshillit të Sigurimit, për më tepër një antarit të përshtatshëm Këshillit të Sigurimit, për më tepër një vend të cilit Serbia i ka kërkuar, siç e ka pohuar vet kryeministri që i ka kërkuar Serbisë të ndërhyjë, është një deklaratë e cila në vetvete shkon drejt toneve paqëtuese, pra domethënë të ulen tonet, është këndvështrimi i Rusisë, është një sugjerim që vjen nga Rusia, është një pranitë bashkimit evropian. Është në dorën e autoriteteve kosovare ta dëgjojnë ose jo, por ajo që ka theksuar përfshirja më e madhe e drejtpërdrejtë e bashkimit evropian është diçka që ne mbështesim pas një rezerve. Një gjë që bie këto ditë, domethënë si që vjen si lajm, jo më larg sa dje ka pasur një takim të zëvendës ministres së ekonomisë me ambasadën ruse këtu, ambasadorin rus në Tiranë, pra nga ka dalë dhe lajmi që do të riaktivizohet komiteti ndërqeveritar Rusi-Shqipëri, mbledhja ardhme e cilit do të mbahet në Tiranë. Një koment për këtë? Aktualiteti i bën nga një herë, gjëra totalisht pa lidhura si kur janë të lidhura. Jo, unë ndaj hezitova të bëjë të shkaduli paralelizme. Ska si problem. Përmënda vetëm faktin. Është absolutisht fakt, por nuk ka një lidhje asë me situatën, sepse si që mund të mendonin këto gjëra, mendohen herët në kohë, marin muaj për të dakordsuar, për të rënë dakord për datat, për të rënë dakord për përmbajtjen, për të rënë dakord për bërjen e delegacioneve të tjera dhe detajet tjera. Apo punon diplomacia shqiptare për të mundësuar një takim me Sedi Ramës dhe Vladimir Putin ose kryeministit Medvedev? Shikoni, ne kemi marrëdhënie me të gjitha vendet dhe me asnjë vend nuk janë përjashtuar takimet në nivele të ndryshme. Takimet kanë logjikën e tyre, domethënë që takohen në nivele teknike, takohen në nivele politike, pastaj në nivele më të larta, nivel ministror etj. Po, kemi pasur takim, domethënë vizitën e ministres kulturës në Moskë. Kanë nënshkruar një marrëveshje kulturore. Kemi një deklaratë qëllimore të kryeministit shqiptar, i cili ka thënë nuk është i aktualiteti mediat, por nëse do të ndodhte, s'kisha pse mos e takoja. Dhe mua m'lindet drejta ty pyes, ka gjë konkrete apo jo? Nuk ka asnjë gjë konkrete. Nuk ka asnjë gjë konkrete tani për tani. Ne po punojmë për të aktivizuar të mekanizëm i cili rrjedh nga detyrimet e palëve. Janë mekanizma që takohen periodikisht, mund të kishte ndodhur më shpesh, ka disa vite që nuk ka ndodhur. Është më së natyrshme që 2009 tam duket ka qenë era fundit. Pra, shikoni distancën që është krijuar, domethënë, për më tepër që ai ky komitet do të analizojë fushat oportunitetet për bashkëpunim në fushën ekonomike, tregtare dhe të tjera të lidhura me to, ndërtohesh dhe turizmi dhe mendojmë se është momenti për të bërë një analizë se ku jemi, çfarë mund të bëjmë, si mund të bëjmë, nëse ka mundësi të bëjmë ato që kemi bërë apo të tjera. Është një takim rutinë totalisht i shkëputur nga aktualiteti dhe nga çdo lloj hamendësimi. I shkëputur gjithashtu edhe nga deklaratat e kryeministrit shqiptar që nëse Shqipëria nuk do të afrohet me Bashkimin Evropian dhe rajoni ka aktor të tretë, të cilët veprojnë në rajon, nuk e lënë. Mos të bëjmë lidhje që s'kanë nevojë të bëhen, domethënë Shqipëria është absolutisht e angazhuar me Bashkimin Evropian. Ajo që ka thënë kryeministri shqiptar është që çdo cënim i procesit, çdo ngadalësim i procesit do mund të krijojë hapësira për meqense natyra dhe politika dhe diplomacia nuk pranon vakumin, çdo ngadalësim i procesit mund t'u jepte hapësirë aktorëve të tretë pa e përmendur se kush janë. Që ti pyes hapur fare dhe mos t'i bjem nga Kina, themi neve, po që në rastin konkret Kina po bëhet një faktor global. Shqipëria nuk është se ka
konkretisht në plan apo përpjekje për t'u afruar më shumë nga që është aktualisht me Rusin në dëm të, le të themi, orientimit të saj euroatlantik? Absolutisht, nuk ka si lloj plani për t'u afruar me njërin më shumë se me tjetrin apo në dëm të dikujt. Absolutisht, orientimi ynë nuk ka gjë më të thjeshtë për të lexuar se sa politika jashtë shqiptare. Është e qartë, është tek e lirët dhe është e mirë orientuar dhe themelet e saj janë të mirë përcaktuara. Si është politika jashtë shqiptare, situata në Maqedoni? Situata në Maqedoni, me pak fjalë do të përkufizoj për nesh si një situatë post-krize, e cila ka qenë një krize gjatë, komplekse, e gjithanshme, e të gjitha qelizave të shoqërisë, shtetit dhe institucioneve të Maqedonisë, zgjedhjet me tërë kompleksitetin e tyre shpresojmë t'i kenë dhënë fund kësaj krize dhe ne presim sa më parë formimin e institucione, pra formimin e shumicës parlamentare institucioneve, në mënyrë që Maqedonia të filloj, pra program, qeveria e ardhshme të filloj sa më parë me programin e nevojshëm të reformave në vënd, me rimarin e procesit të integrimit europian dhe euroatlantik, dhe të fuqizoj bashkëpunimin dhe zhvillimin e shoqërisë multietnike në Maqedoni, që është kusht themelor i ekzistencës së atij shteti. Okay. Për ne si vend fqinj, ka interes të padiskutueshëm që Maqedonia të zhvillohet në përputhje me zbatimin e marrëveshjes së Ohrit, sepse është një kolon, është shtylla kurrizore e zhvillimit të Maqedonisë. Ne bëm një marrëveshje gentlemen është vetëm para pak minutash, që unë do bëj çdo pyetje dhe ju pastaj përgjigjuni si diplomat që jeni, ose drejt për drejt, ose tërthorazi puna juaj. Pyetja që kam është për palën shqiptare, nuk e di nëse mund na e thoni, të cila nga dy forcat kryesore në Maqedoni, VMRO dhe PMNE-ja, apo LSDM-ja, do të ishte më predispozuar për t'i dhënë këtë karakter multietnik Maqedonisë. Kujtoj këtu për teleshikuesit, jo për ju dhe për mua, që LSDM-ja ka marrë edhe votat e rreth 70.000 shqiptarëve. Asnjë person nga Shqipëria nuk do mund t'i përgjigjet kësaj pyetje, sepse këtë pyetje mund ta japin vetëm ata që janë aktorë të angazhuar në bisedime. Dakor. Ka një person që është i mandatuar, ka një platformë shqiptare, kam përshtypjen që platformat do të testohen nga të dy partitë e mëdha, cila prej partive do të tregohet më e hapur dhe e predispozuar për të pranuar platformën dhe për të ndërtuar një program qeveritar në përputhje me programin e saj dhe platformën shqiptare, do të jetë partia që të krijojë shumicën në Maqedoni. A është kompleksuar sadopak, nuk e di, diplomacia shqiptare nga një deklaratë para 2-3-4 ditëve Poposkit, ministrit jashtëm Maqedonas, si pas të cilit Shqipëria dhe Kosova po ndërhyjnë punët e brendshme të Maqedonisë. Qërështë jo, s'ka asnjë lloj kompleksi në të mes, dhe më thënë Shqipëria asë nuk ka ndërhyrë, asë nuk ndërhyrë, asë nuk do të ndërhyjë, sepse nuk ka dëshirë që ndërhyjë. Shqipëria ka pritur faktorin dhe më kryeministri. Po këtë ka bërë përpara, ka bërë gjatë gjedhe, ka bërë mbas gjedhe, do ta bëj gjithmonë, është në natyrën krejt të drejtë për drejtë të kontakteve që aktor politik shqiptar apo qeveritar mbajnë me aktor politik shqiptar në vendet me komunitete shqiptare. Kjo gjë është bërë dhe me shqiptarët e Malit të Zi, domethënë ka një proces konsultimi gjithmonë, sepse ne kemi nevojë të dim analizat e tyre, kemi nevojë që kur të flasim dhe kur të bisedojmë të kemi parasysh edhe leximin e tyre mbi situatën e tyre. Është detyrim kushtetues i kujtdo që është në postin e ministrit të jashtëm apo të kryeministit të Shqipërisë apo të çdo lloj autoriteti shqiptar që të kujdeset maksimalisht për situatën e shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit. Dhe mënyra më e mirë është duke bashkëpunuar me ta, duke u konsultuar me ta, por vendimet i marrin ata. Ne as nuk u themi se çfarë duhet të bëjnë, por ne do kujdesemi që në kontaktet dhe në marrëdhëniet ndërshtetërore ne të kemi parasysh që të diskutojmë dhe të avancojmë maksimalisht interesat e popullsisë shqiptare, kudo që të jetë, në këtë rast natyrisht të asaj pjese që është shtet përfaqësuese në Maqedoni. Pra nuk mund të shpreheni se mbase idenë keni, po nuk mund të shpreheni se ku do të shkojë faktori shqiptar në Maqedoni në këto momente. Atë se di askush, kam përshtypjen që vetëm ata duhet ta dinë, qoftë e dinë, do na e thonë, por është e pamundur për të thënë se ku do shkojnë. Në fund fundit zgjidhja nuk është shumë e vështirë, domethënë dy janë partitë kryesore maqedonase, janë shqiptarët me leximin e tyre, me logjikën e tyre dhe me reagimin që do të marrin nga secili prej aktorëve të kryesor, pra nga ish kryeministri Gruevski apo nga kryetari i LSMD-s, dhe në përputhje me dakordsinë që do të kenë, shqiptarët do bëjnë zgjedhjen e durë dhe ne
kemi besim që do bëjnë zgjedhjen e duhur në të mirë të tyre, në të mirë të Maqedonisë, në të mirë të shoqërisë multietnike dhe në të mirë të bashkëpunimit rajonal. Një Maqedoni e fortë, e zhvilluar, e integruar në Bashkimin Evropian e NATO është në interes Shqipërisë, shqiptarëve dhe gjithëve. Dakor, kjo ishte shumë diplomatike. Fundit. Po është vërtet ama. Dakor, ka atributin e cinit të vërtet. Ambasadori Minxhozi do të jetë nëse komision parlamentar, do të jetë seancë me dyert hapur apo të mbyllura? Vetëm Arta Dade mund ta di atë. Jo, ka jo, Arzonia Dade mund ta di, po varet se çfarë do të thotë ambasadori Minxhozi. Unë kam përshtypjen që mund të jetë me të dyja, domethënë mund të ketë një pjesë për komunikimin publik, domethënë siç është qita parlamentare në pozicionin e tërsinë e saj. Minxhozi do thotë atje gjëra që nuk ne i thatë neve këtu. Kam atë do ta pyesim, do ta kurta takoj zoti Minxhozi nesër ta marr vesh dhe unë. Besoj jeni brifuar, jeni në kontakt. Mirë, unë ju falenderoj shumë zoti Hoxha, që ishi këtu për të përgjigjur disa pyetje brenda asaj kornize që diplomacia ka dhe që faleminderit. Nderuar televizionistë, ishim me zotin Ferit Hoxha, drejtori i përgjithshëm i politikave dhe strategjisë Ministrinë e Punëve të Jashtme, diplomat karriere, ambasador në shumë vende. Ne do të kalojmë tani një pauzë shkurtër publicitare, do të rikthehemi sërish pas pak.